Përshëndetje fëmijë. Mirë se vini tek klubi miqve. Kam kënaqësinë të ndaj me ju mesazhin e kësaj jave, i cili titullohet Zoti na mbron dhe na shpëton. Këtu un kam disa gurë. Përveç këtyre gurëve, ka edhe lloje të tjera si për shembull diamant dhe rubin. Ata gurë në fakt janë shumë të vlefshëm, por edhe shumë të shtrenjtë dhe ka shumë njerëz që i blejnë ato kryesisht për zbukurim. Gjithashtu, një lloj tjetër guri është mermeri, i cili përdoret në ndërtesa të bukura. Ka gurë të tjerë që janë më të mëdhej dhe që përdoren për të ndërtuar ndërtesa të veçanta dhe shumë të mëdha. Por, unë sot kam zgjedhur këta gurë të zakonshëm, edhe pse duken thjesht të zakonshëm, ato në fakt janë shumë të rëndësishëm. A i keni vënë re se sa të rëndësishëm janë gurët kur ne ngjitemi në një kodër ose në një mal të pirët? Ne zakonisht kërkojmë gurë që janë të fortë dhe të sigurt në tokë, sepse ata do të mbajnë peshën tonë dhe në këtë lloj mënyre ne kemi më pak gjasa të rrëshqasim edhe të biemi. Një kuriozitet që dua të ndaj me ju sot rreth gurëve ose shkëmbinjve është që në disa vende njerëzit kanë lyer me ngjyrë të kuqe shkëmbinj, të cilët janë të sigurt për alpinistët. Karakteristika e tyre më e rëndësishme është që ata janë të ngulitura mirë në tokë. Prandaj psalmisti na kujton se Jezusi është shkëmbi ynë. Tek psalmi 18, vargu 2, ai shkruan: Zoti është kështjella ime, është shkëmbi im dhe çliruesi im. Në kohët e vështira, ai është si shkëmbi i sigurt ku mund të mbështetemi për të na ndihmuar të arrim majën e malit. Ai është i fortë, ai na mbron dhe na mban të sigurt. Tani, le ta falenderojmë Perëndin për këtë gjë. I dashur Jezus, unë të falenderoj që ti je si një shkëmb ku unë mund të mbahem fort. Dhe unë të lutam që ti të mbash fort këmbët e mia mbi të. Dhe të lutem më ndihmo që unë të eci çdo ditë me ty. Në emrin tënd të lutem duke thënë amen. Miqtë mi të dashur, kjo ishte historia për ju sot. Ne do të shihemi përsëri javën që vjen. Miropafshim.